Një grua ka psuar sulm në zemër derisa ishte në aeroplanin që po fluturonte nga Zvicra në Kosovë. Si pasojë e infarktit, gruaja ka ndruar jetë. Policia njofton se rasti ka ndodhur rreth orës 22:25 minuta. Është raportuar se viktima femër kosovare derisa ishte duke fluturuar në arritje nga Zvicra, i është shqetësuar gjendja shëndetësore dhe pasi është kontrolluar nga ekipi mjekësor, është konstatuar vdekja e viktimës bëhet e ditur në njoftim. Me vendim të prokurorit, trupi i pajeti viktimës është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore për Obduksion. Endjera ishte duke u kthyer me bashkëshortin e saj nga Zvicra, ku kishin shkuar për vizit. Sinjali mëson se bëhet fjalë për Hajrie Alia, 75 vjeçare nga fshati Gadime e Ulët në Lipjan.